Feja e shqiptarit është. Feja e shqiptarit është islami, është ortodoksizmi, është katolicizmi, jo. Si ma jo? Jo mërë, se ka kërës ka me këndin kjeme të punë. Jo mërë, prala në to. A jenë prala. Nuk ka shqiptari, fej nuk ka. Fej shqiptari nuk ka. Kom. Ka, kom shqiptar. Nik, po. E, kom, po. Unë nëse thëmë nuk jem shqiptar, unë atë rej gënjej. Ndërsa nëse thëmë jem shqiptar, me kom shqiptar me fej, bë rej. Në po flasë onra. Onra më së falë. Po në gjonra. Shqiptari, ja. Ah, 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 ah.